Ashtu që na mos me dal musafirve ne vajzat se po projektojmë të rrim me ta. Po, vallahi, bëll mirë e ki. Po, ty, kërëkon dhja e marë, kërëkon dhja e marë, të shta shqiptarë tonë, që po thojnë, që po në thojnë, e mu ma shumë të po më akuzojnë, se na përdojnë e një islam tradicionalist, e unë që kem të dashtë? Unë jem një islam në tonës, atë, të marës, atë, të kujnë jem të dashtë një islamën? Po, që të dashtë të dhonë? Që të dashtë të dhonë? E që islam tradicionali joni, e jo para 500 vjetë, po para 50 vjetë. E ma pak bile, dhe e vitit të dhejta. Ne i këna pasë odat, edhe shumica e popullit ton, hala përmenën odat e drenicës, hala përmenën odat e dugajinit, hala përmenën. Ku odat ka qenë ndonë për i shpis krejt, asë nuk o një zani i grus korë, asë nuk ka pas një gru kora të përjet, kora së pahit. Gatë e kanë proderi të dera buken, e kanë lanë, kanë dalë gjemë, e kanë marë, e kanë këthyjë, e kanë që buken, e kanë proqajnë, e kanë t'i qajë, ma habet, kur, femën, mrena, hyjë nuk është. A nuk ka qështu, a mëne më hëndi kështu nuk ka qështu. E që nga gjithë një vësët? Sët, qëta shqiptarët bashkohor, pa që ty të gruja në kuzhinët, e mja pa të gru në mirë, Atina ai nuk e njeh që ka votu më hapet. Mer me men. Respekti më i madh se për të shtin kuzhinë. Qysh kthehen punë për prap. Respekti më i madh është për të shtin kuzhinë, sepse s'ka ku të shtin. Pse plan e shtëpisë kur e ka bën? Ai e ka bën në dhomë të madhe, sallon ut, nej, me hungër, me pi, me fjet, bam bam bam, kreç aty ka bën, që të skajtë ka lënë kuzhinën, çtu mungul çtu, edhe kreç kusht vjen që atë kam e shti. Prej babes e nanës vetë, diri të edhe huji me ardhë, me kambe, me gjuhe, me fejme, që atë s'ka kushti. Ja kam e shti dhe fjetjes vetë, ja që atë kam e shti të gruja. Ke që ke sen, të senet këqia, nuk jenë të mira. Për atë arsye, unë isha në zitë vlaznin, që atë më rënë i shpija të rja, mësë në gotni, e pak më herët e patë në pyjtën për shpi të rej, bënë planën shpi plan islam, e pranë plan në islam është me lanë një odë në soma në damas një dhomë. Mëndësisht edhe në hymje në danë dhe aje ka një banjo, jashta, mrena, në koridara, dikon, ku dhoma, hyrja, oda, edhe një banjo nuk kanë të bojnë me familjen tonë ande i kur gjonë. Nuk kanë të bojnë, që është islam. Pas të ishpët kjo motra, kur pëtën kushin ty, kush me shërbyja ty? Për imponohet, edhe nëse nuk delë me shërbi gruja, pa e s'ka qara, e së nëri 4 sahat pa i në kuzhin, se këtë pun t'i ka në kuzhin. I pëngon familjen me mësu, i pëngon pun qëpis, i pëngon, të nantë i pëngon. Kër je në edhe atje, vajzat e shpis hynë, dalë në kuzhin e pënojnë normal. Kjo është një kulturë prapt, a më qa që prapt, sa që pak ka dikush që pajton me te. A në pse ta në bojna, po nuk pajtojna me te. Po, më ka të rëgurë, shalut, kur ti bëni plan në shpis, bëni plan islam, e plan islam, jo me lanë salonën e madhë me kushin bashkë. Ti në pash hapsir le ato, por një tjetër ndamas dikon, veçantin e përkatunit që kanë mënësi me lanë, hymjet veçant, një dhomë, ku është veç për mësafer, o kërë meselja.